pas janë fituar me kërkesën e publikut, ma ka dal ka dal. Kam hinë problem si përgatitës, vëllohaj mutë kam e bo. Mas me kërë. Hej, që ke marrë karriken? Na provim kemi? E, na ime mura karriken me veti se boba ka thonë, kur shkojsh në provim. Po? Edhe para sa me shku në provim, duhet me nxej karriken shumë për me posë sukses. Këshur e ti? Kem su 50 vjeta, 10 vjetë kësë studiu e kem nxej karriken non-stop, je bo magjist, doktor, magjister, në fund këngëtor, veç e kem unë bëthën në Badjehova. Dile, në shtaj shola ke posë bëthën me drunë, se ta kështë posë me rrimë, e kështë mytë me rrimë të pagu për ty. A me naftë, a me benzina? Me naftë mu të ashtë filonë në përkatune, në për qytete me dalë, heqë pëmdo këtë. Mirë, mirë, sot, a po ullën qatë karikë, anë qatë karikë? Ku dush në emë? Okej. Që të përrinë konë pari? Rrëdhe kështu, rrëdhe konë. Po, ku morë pëllonë qëtu. Okej. Kërës në shkojnë për shtoti profesorat me rika, po këtani na... Mirë, hajtë na folë për ndjenjen. Au... Ndjenjen.
Që të sanë këna posë në emë, ku ma gjithë e bashkë ndjenin. Jo, këna posë tjetër sanë, nuk i cakton pyjtje ti. Hajt, na folë për ndjenin, shumë e thjeshtë është. Ndjenin? A ke pas ndjenja ndo njëherë për diqka, për një ngjarje, për një kohë, për një femën? Ja, le na e më se lugav, hini lugav këj për herë. E për femën për të ka të zëjë, që e najmë, se mashtinin nërmen, ndjenin. Po, vëlla që është akon. Dolla me një femën një pjanë, të kësë vatronë, se s'kishëm pore me hitë e qiftat në kafeqë. Po? Atër isha shkull të mesme, edhe unë gjumë atu, zhegish, në zëjë ke dili, aja ishko të mi prejkë veshë. Ka hitu hitë, dikur, thasë, kalem, thasë, paske ndjenja në qitë veshë. Ja nisi për prejkë tjetë, thasë, ne, thasë, paske ndjenja. Vetë me vetë imi kanë prish profesora të më nga një veshë, unë gjithmonë ngellë që më kohë, si isha në orë. Apo, e? Visër që të rejthin në emë, se këtë birën të mire kam shnur. Bira ngrejt formotat në dy pjanë muqumi i zakonin. Apo, e? Po, ta këtë miri, shka të kënë, shka të kalën që të ne pa hikë të sko qore, edhe kom lidhë me gojë miri, shka të hikë të këtu për erje për në formotat kjo. Mirë, mirë. Apet. Ndjenja, a është bë kjo? E di. A di ku shkojsh, ato ku shkojsh në banes, një katëror i kush, ku e trukës ato edhe dhe lajaroni, kur më të përgjyqë. Ajo është zilja. A së është ndjenja? Jo, nuk është ndjenja, është zile. E kjo, kur e reme kur disë sa hotin për nesër me ta në zirëgjumin, a unë qaja? Ashtë alarmë. A së është ndjenja? Nuk është ndjenja jo, ndjenja kalem. Vëlloj, najmë në famë në reshtë asë këna posë, ndjenja asë pore kërë, mësë më shtë. Hajt të shojmë. Për karriken. Urna. Që? Të nëri që e pak ma që shtënajmë. Karriken nëjmë e ka zbëllu Demeli. Po? Se karrika s'ka egzistu. Po? Demelat ma shpore me nëjnë për bëth vetë. A ke po, që e ka ma shpore me nëjnë për më unë dikullë. Po? Po, Demelat e ka një të kjeqe nëjmë që nuk e lodhe në zbëth e në strunin. Ha? Qa të kjeqe, ja këna po herën gjithë mërë. E shqyqyr që kjo kërri ka maru në Lipjan, se tish maru në Gjakov, Demelje që në kishu lë bëthën këtu. Pse? E di që na pak katonorët, na ko pashkollum, ma shluf të kemi njës më shkollu, pak e të do, ljasht të aniknej, po Gjakovorët janë ko gjithë meqëm. Kërri ka maherë e ti ka posë 5 komë. Na katonorët ja kemi bo 5, rrike ma mire sen, po u që Gjakovorë i meqëm, ja hi e kinjonën e buni me 4. Të bunit të këvori, ja je ki komën këtu, ja qiti këtu. Në shërë. Pa nëse më shkëlloj që në këmija, u qunë pe janë tja sharretën, e banën rafë. Për e vetën të këvori, tha, se ke qitë tha komën në kërrikës të, tha për i nëti, tha me shkëllohen, tha katonorë, se shkëllohen, tha na i morin pushtetin. Edhe mire ka posë të këvori, se pesi e kanë bon rafë pe janë këtu, ketë katonorët janë shkëllu, që e ti sada ditë është doktor magjister, ta kishë posë kërrika nëse ka gjithë kërriken rafsh, a shkollua bo magjister, sa ta kishë posë komën këtu, si t'ishim provim, si t'ishulli, shropi provimit. Gjakova ma herë ka shumë të këmëroni këmë, po tu shtu i më thasë, janë bashku me peja atje. Kure vetën Gjakovorin, tha pse për i këta për mas, tha nuk për dolla me pas pun me katonar. Fo, ka dolë për mas. Atje, tu shtu i më thasë. Me që mi janë Gjakovor. Qëfar dush pazori, bëne me Gjakovarin pa djek dikun skoqore? Po thua! Ti shkone bleni ljop pa djek në kulet skoqore, se të mashtrën. Me shku mi jam hongër së gjukin, e bojnë djekës, ja ku me të hongër, ja ku me djek kata hangsh, ja kata qish, skoqore. Gjakovarin, kur nuk qëtë na impusht për para, pa e po fitimin për mas. Gjakovarin, bile kalu amanet, ka shonë, këtë rinia, sot muni shkollonu investoni këtu, se me bo me investu këtu, krejt jeta ku mu i shku të bërtitën për protesta duan drejta këtu. E, që kam të? Ska ma shumë. Që kjo është ndjenja për ty? Që kjo është përgjigja për ty? Po, hinë në provim. Hinë në provim, unë e këtë dëgjova, unë e ta kom vu pytja, nuk e ditë mu përgjigjë. Ska. Jo. Hej, ju me të bëjmë provem? Të naimi, për më vetë për ndjenje për këse.
Mja lirë rëtën. Okej, hajt, hajt. Të ta mirëja e lodhë. Jo. A ka mundësi më mamon pak qësë i kremi? Sa, qa po duhet? Po më vyjnë naimit mja lirë rëtën pak. Rëtën? Po. Po, qa? Më falde, shta me të pyta di shka. Kë e ko naimi rëtën? Cëllën rëtë? Po së rëtë e ko naim. Sa, dhe cëllën rëtë, cëllën jali. Kësë ja diti së rëtë, ku e di ure? Ja, ja, presurin... ja, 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 naimi të provojën me këto kështë, se ja, gabim e ke marë. Aha. Kështë kështë provojën. Po thua ha naimi, me pora. Paj provojën, se si di, provojën. Në të ka ndryshu njeri. Urna. Po të lutë na dishka. Urna. Nja 50 euro për provim. Ju, që dishka, po një kofë me pi. 50 euro po? Për jashtë! Një për jashtë! Shpehan, miri. E dita. Provoj e luja rutën, ti në këshamë se me mu se dita. Kreshtat e Kosovës kanë marrë ngjyrët e kuqe. Krushit e Dardanes janë nisë me marrë nose. Po ju prinë për para Shqipja e Kastriotit. Lullë po zhurë të qerin vesh në plak parojoti. Në faqet histori so shkru me qak shqiptari. Në krahet e Shqiponjes shkruar e me nxirari. Emri u që këso qëndisun me pejna. Na prim balt e luftës për fitore të reja. Do të sjelim drite. Gryka jo në skuqur zhala zem kalice. Toka jo në djegur po lahet me qak. Ty ta falem jetën dhe na duket pake. Na u bon kahlo pullat me betena. Për am Kosoporit në homza e adema. Ama ne ditine ta fitojmë lirin. Me pushbrojmë Kosoven e nderojmë Shqipnine. Ama ne ditine ta fitojmë lirin. Me pushkë mbrojmë Kosovën e nderojmë Shqipnin.